Pra, duhet mi u përshtat rrethonave që na vin, pa e hum bas njëherë besimin që kemi ndaj Zotit edhe veprat e mira. Mirë po Hoq, ne kemi ndëgju edhe shumë njerëz, si në debatet të ndryshme, po edhe jashtë tyre, zakonisht kur mblidhemi, thonë që Kurani kur ka zbritur, libri i shenjt ka qenë shumë aherët edhe tash koha ka ndryshu edhe tash duhet me ndryshu në përgjithsia edhe këto regullat edhe gjithçka që i përmban feja islame. Çka duhet saktë hoxhinderum se shumë shpesh kemi dëgjuar që Kurani nuk ka, do me thonë, vite, është i shkrum që nga fillimi i botës edhe deri në përfundim të saj nuk ndryshon asgjë. Ne duhet, në fakt, t'i përshtatemi ashtu si që është i shkruar edhe t'a interpretojmë ashtu si që është shkruar. A shkru Kurani edhe për kohën më moderne, nëse më i me quj t'il? E para, fajnderi që hape këtë tim, jam i tharë me diskutu shumë këtë tim. Unë me ndoj që më lejovesh, do më thëmë, t'i bëjt disa sëqarime në lidhe me këtë pytje. E para, ne i kemi sot dy grupe njerëzish të cilet i bëjnë dy gabime në raport me në kontekstin që po flasim, feja dhe historia, ose Kurani dhe historia. Janë disa laik të cilët e historizojnë fejnë, bëjnë përpjekje fejnë me bo histori. Do më thonë, qa kemi folti për fejnë, kjo fejnë ka zbrinë nga dyqë në arabik, para 14 shekuj, nuk është koherente. Do më thonë, është tendencë fejnë me i dhonë konotacion historie, që mendoj se është gabim. Dhe anën tjetër është gabimi i fetarëve që kanë tendencë, ndonjëherë, disa fetarë me shejtnu historinë, me fetarizu historinë. Do më thënë, qysh në atë kuptim, se një musliman në filan shekullin ka bu kështu ose ashtu, nuk është feja jo, ajo histori. Do më thënë, gjdo popull, gjdo gjenerat e kupton fejnë në kontekstin e rrethanave dhe kohës vetë. Dhe ne i respektojmë gjithë musliman për gjatë historisë. Por, prevojat e tyne, zbatimi i tyre gjatë historisë, është histori, nuk o fej. Feja është, dhe cidevisht, ajo që ka thonë Zotin Koran, edhe praktike e Muhammedit. Këtu janë fej. Mënyra që shë kemë zbatu këtu në herë, mënyra që shë kanë zbatu njerëzit një kalif, një përandori islame, qështë i ka interpretu tekstet, ajo është histori, ajo prevoja njerëzore me historin, dhe ajo mbetet histori, respektohet, lezohet, këtë akord, po nuk është ajo fej, fej është ajo që e thotë Zotin Kuran dhe Muhammed a.s. Tjetra, ne mendojmë se Kurani, historia në ndihmën me kuptu Kuranin, por Kurani ka ardhë me vlera, dhe sa për informacion, Kurani nuk ndërlidhet me kohën, Kurani ndërlidhet me njeriu. Nëse më këshit leju për hirtë qikuze me silë një shamu, Kurani mund të konsiderojmë si një loj katalogu i njeriu. Dhe para që ku, sa njeriu nuk ndryshan, Kurani gjithmonë është valid edhe është i përputhshëm me njeriu. Për shamu, Kurani e ka ndalu vrasin e njeriu, Kurani e ka ndalu gjak derdhjen. Në kohën e ti u vra me shpatë. Në kohën kër ka zbitë Kurani u vra me shpatë. Po Kurani nuk ka thonë është haram me mytë me shpatë. Kurani ka thonë është haram me mbytë njëriu. A bëhet me shpatë? A bëhet me kanikë elektrike? A bëhet me hapa? A me qëfar kjo është punë e kohës, kjo punë e historisë? Por Kurani nuk lidhet në këto gjëra që evoluin. Kurani lidhet në vlera, lidhet me qenjën, lidhet me njëriu, i cili mbetet qenje pa ndryshushme në këtë botë. Do më thonë shtruat një pytje. Hazreti Muhammedin shekullën e 7, a ishte njëri me këtë tiparet e një njëri u tësot, në kuptimin e biologik e qenjës ti? Absolutisht po. Do më thonë, Kurani nuk ndërlidhet me ato që mund të evoluoj, të zhvillohet. Kurani ndërlidhet me diçka që është konstante, edhe ato janë vlerat, besnikria, ndërshmëria, janë vlera konstante. Familja është vlerë, dhe përdo nuk lirvizi, nuk ndryshuhën këtu. Organizimi, për shambull, Kurani fëton në një organizim të një shteti, por tash, qyshka me qenë qaj shtetë, mënyra që kom organizu, kjo është krimbetet rëthonove dhe kohës. Dhe më thonë, Kurani, si me thonë, është një liber i cili vendosë baza të cilat ndërlidhen edhe në njëriu, por ndërlidhen edhe me vlerat të cilat janë konstante. Nuk mund të thejmë se mas një mjë vjetë, rrëna ka me qenë diqka e mirë. Jo, rrëna ka me qenë për herë keqë.
sepse kjo është konstant. Njejt na themi për Muhammedin. Na nuk themi të kthehemi në kohën e Muhammedit. Na nuk themi duhet të mkthyen në kohën e Muhammedit. S'do të mkthyen në kohën e Muhammedit alayhiselam. Duhet të mkthyen në vlerat e Muhammedit alayhiselam. Nëse Muhammedi alayhiselam ka thonë mos prendni droj, mos mbytni, mos gjelozoni, mos e tratoni njëri tjetrin. Këtu janë vlera. Prandaj do të më bëj dallimin. Na nuk po themi hajde të kthehemi me deve. Hajde hiqni lugt, hajna me dorë. Jo. Na thojna me hongër me bismillah, edhe pse mos më përdor lugën. Domethënë kjo është çështje që lidhet me vlerat, nuk lidhet me kohën. Na nuk po dyna më kthyn kohë, na po dyna më kthyn vetëm vlera.